Djeli që po e ngroh Gllogjanin bujar Haradinajt, ja kujto mëngjesin e 24 marsit të 98-ës, kur me 10 familjare bashkluftar u bën ball shumë forcave serbe. Fshati e kollat e Haradinajve ishin rrethuar pa u vrejtur nga banorët, derisa u sulmua Daud Haradinaj. Na e mkon në shpim mranda, na dhe i kem dëgju krismat që dishka ortu ndodhë, kur kem dali kem pa forcat serbe me golf, ndërsa Dauti o tërhek dyqysh deri te shtëpia, e kem buluna me zjarre dhe Dauti ka ardhur deri në shtëpi, atëherë kem tërhek familjen pi shtëpisë. Pas kësaj, burrat e Haradinajve dhe Mehmetajve ishin mbledhur në një pikë për ta bërë planin e luftës. Por gjatë rrugës, ron him Haradinaj, gazmend e agon Mehmetaj, cilët me të dëgjuar se nxënësit e shkollave janë marrë peng, ishin nisur në aksion. E kanë dëgjuar se i kanë marrë nxënësat e shkollës, i kanë marrë si lloj mburoje. Faktikisht për marrë me na sulmu, do me dhëmë i qitë për para marrë dhe me mri deri në cak ku kanë pas ata marrë. Edhe gazmendi hima kanë orë dikun këtënej edhe agroni, edhe atjo shkolla për afërsishijet, edhe kanë orë kanë shku deri aty. Edhe kur kanë shku aty për me i sulmu forcat serbe, jënë vrapi i sniper, agroni dhe gazmendi jënë vrapi në vanë kanë metë, dërsa hima është plagosë rëndë. Pavarësisht rënjes së bashkëluftarëve, burrat e Gllogjanit vazhduan betejën të ndarë në përkulla nga 2 e 3. Edhe lufta ka vazhduar gjatë krejt ditën, do të thonë prej orës 11 deri në orën, pavarësisht orën 8, deri sa ja ka nisë mira që thonë aterri tokës. Bujari që në atë kohë ishte 19 vjeç, kujton momentin e plagosjes së Ramushit. Ramushi mor një plagë tron, unë isha vetëm në shtëpi, vetëm me Ramushin. Isha një djalë i ri, i pa përvoj shumë luft. Na kishim disa përvoja, po jo edhe shumë, po me plag nuk kishim përvoja. E pavarësisht plagës së rëndë, Ramushi i priu betejës derisa forca serbe u zmbrapsën me humbje të mëdha.